Unë nuk kam mundësi me ndjek këto rregulle. Ku po e gjeni forcën si familje, sepse duhet jetë vështirë edhe për bashkëshorten realisht, t'ju shënë në një situatë të tillë edhe juve, edhe vajzën? Po, ajo mërzitet shumë, se 17 u arnuset e une, dhe mërzitet në ekstrem shumë, se une e pa punë. Unë më punu s'kën drejt për të njëten, i kam edhe aty shkruan që s'kën drejt me punë. Mërzitet shumë. Asa janë s'munët me punu për shkak se me morë rrugën për mes bankët nale të asistenca sociale. Ajo shkollë nuk ka të kryme që më thanë në fakultet me hini punë të mirë për pas pastruse. Shtu. Por duhet kujdeset edhe për ty edhe për vajzën? Po, po, ajo kujdeset në ekstrem shumë. Se nanën e kam mosh 71 vjeqare, po është me epilepsi, me smundje tjera shëqëruse. Sa antarë mbajeni me socialin që te e merë? 5. 5 antarë? Dëmë thonë, unë e bashkëshortja 2 vajzat edhe nana. Vajza vogël është mirë me shëndetëve? Për momentin o mirë, se një vjeqare. Një vjeqare? Po, ma 7 viteve kum pas, nuk kum planifiku me pas fëmi tjerë, po operacionin që kum krynë 2020-ën, kanë sugjeru mjekë në Turki se do të me pasë, ku menu se kjo është shumë trashegu, se kërë e ka fitu, dhe më thamë trashegu me njëherë vajza e madhe, me nëjësha se krej fëmija mundën me dalë me këtë problem. Dhe ju vendosët mos me pasë fëmi tjerë? Po, se puna këti problemi, dhe isha nuk majën në bëllë, kom vetën edhe vajzen edhe më moshtu edhe një, atëherë veç ka paku. Por që është puna edhe për një fëmi tjerë? Mjekët atje ma sugjeru, se nuk mundën me dalë, ka të reshiku, ka pas fatin vajza e para, po zbesoj që mundët edhe krejt fëmija. Do thot ju edhe fëmijat e tjerë mund të atë reshikojnë se mundjen e njëtë? Po. Ardian, të them të drejtën, në këtë studio televizive kemi pas shumë tëftuar, të cilët kam pas probleme nga më të ndryshmet, të cilët jemi mundu realisht për aqë sa ne kemi pas fuqi me indihmu, duke bërë thirje, të njerëzit vullnet mirë, të ata të cilët ndihmojnë dhe janë bëmërës në bitë gjitha, që me pas parasysh edhe rastin tëndë, aqë më tepër që konsideroa që është operacioni fundit, dhe një një farë forme lirohesh nga bara e kësaj së mundje, dhe ke kohën e botës me umarë me vajzën, e cila sigurisht kërkën... Atër këtë fokusin e kësha shprejt e vajzë atani, se kësha ditë që për veti s'kam nevoj ma, isha kujdes edhe ma shumë për... Ka njëherë ku po qëllojmë dytë në spital, atëherë nuk po këmë asë, unë më kujdes për ato, asë ajo që më thonë, me mësë më pasu në gojlën, e soj. Është Ramazani, është muaj Ramazani, dhe regullisht është muaj solidaritetit. Qëfar ju kisha thënë gjitha tyre që përna shojnë aktualisht? Ju kisha thënë këtë muaj të mëshires, muaj të rametit, me ndimu, që zdo i dyti, i treti është prind vetë e dinë me pasë e vladin smutë, a i pak në dikun më dhimë, po bëhem në krejtë shpia me poqohet në kam, një me pasë me smundje që do të nuk dhe njëri sa zgjatë, nuk dhe në sa operacionit, kur edhe në komendu 2003-ën që kryu është operacionit pare dhe i fundit, po kam vazhdu një pas një dhe sëtë që ku jam, do më thamë bisë, i shalut gjithve kush ka mëndësime në dimu, Zoti i shala, ose unë mëndësime ja u këthi nuk kanë vejtë, Zoti i shala i shpërblen me familjet e tyne. Unë falinderoj që ke qenë në studio, unë po urej që pasi...